Pra çdo ditë na i shohim që i kemi ikje masive të shtetarëve, edhe ndoshta është e sforcuar me thamë, po sinqerisht, un personalisht për herë të parë, pas luftës, mas 25 viteve, demokraci në shtetin tim e shon një lloj depresioni në kontakt me qytetarin. Pra duket se depresion ton. Absolutisht, është një depresion sepse ka pas një shpresë shumë të madhe. Duke e ditë që ne e pam që doli me një shumicë, me një majorancë shumë të fuqishme, pra nuk ka pas asnjëherë një qeveri që e ka pas një numër kaq të madh të votave, ku te ke mundësi me vepru i vetëm, pa e lut aleatin, sepse gjatë rrugës zakonisht ka ndalë probleme në mes aleatve mbranda partive politike. Apo të rani në këtë rast që opozita nuk ra në grockën e pushtetit për të shkuar në zgjedhjet të zgjedhjet? Bani mirë që nuk ra në grockën e pushtetit, sepse tentativa dhe iniciativa ka qenë e pushtetit. Duke që ata e kam pas një zorë të malë, që të paketojnë disa gjonat, disa shetsi të këqija, disa sekretet të cilat ata veç kanë qenë paralajmëruar që do dalin në publik, edhe të shkuat në zgjedhje me një afat shumë të shkurtër që mos ketë kohë as shpalosur ato. Po thotë që misioni i opozitës prej ditës së parë kur votohet qeveria është t'ia shkurtojë jetën. Gjithmonë në çdo shtet, domethënë opozita tenton me kjo këtë vit, ta zëm. Unë mendoj që ka pas një pjekuri politike. Nuk është dashur me shkuën këtë vit, sepse është viti i fundit i mandatit edhe sinqerisht ka nevojë edhe që të ketë arsyetimin e plot për dështimet të cilat kanë ndodhur. Pra, le ta ketë arsyetimin e plot kryeministri Kurti edhe qeveria, pse kanë ndodhur gjithë këto zhgënime, pse kanë ndodhur gjithë këto dështime, pse nuk është realizuar gati asnjë nga premtimet madhore të cilat i ka ofruar. Ju keni qenë deputete, po e shohim, sidomos sesionin vjeshtor, çfarë niveli i punës është në kuvendin e Kosovës, si e vlerësoni punën të gjitha subjekteve parlamentare, qoftë edhe të opozitës, qoftë edhe të pushtetit, në dështimin thuja të gjitha seancave, asnjë seancë nuk shkon me rezultat pozitiv deri në fund. Ne jemi sistem parlamentar dhe ju e dini që kuvendi e kontrollon qeverinë, pra e ka një obligim kushtetues që të monitoroj punën e qeverisë. Dërsa qeveria ka obligim ligjor që shkon të raportoj të arriturat dhe të pa arriturat. Ne kemi pa që për 2 vite në kuvend mungon kryeministri Kurti Prast, njëherë nuk e ke pas në asë një raport që është ftu nga opozita, sa i përket shumicës së proceseve të cilat kanë dështu ose kanë ndodhë. Pra, e ki një munges të përgjegjësisë të majorancës, të deputetëve të opozitës, në të gjitha sesionet veçanërisht këto që kanë qenë të fundit seancat, pra në 3 seancat të fundit i ki mungesë totale të deputetëve të opozitës që s'ka asnjë logjik në botë, pra nuk ndodh. Zakonisht protestat e opozitës ndodhin me mungesën e opozitarëve në kuvend, por nuk ndodh që majoranca me mungu. Duke pas një numër aq të madh, duke që ata e kanë marrë edhe si një lloj fuqie ose arrogance, që ata shkojnë në kuvend vetëm kur dojnë ata. Pra, a kanë hisën këtë faj edhe opozitarët në këtë rast? Opozitarët janë në kuvend, nuk mundem me fajsu, muj me thonë që ka pas mundësi me pas një opozit ma të fuqishme, që është po ndodhë tash në mujtë e fundit. Pra, opozita ka qenë jashtëzakonisht e artikulume në mujtë e fundit me kërkesa, ankesa,